Her e sot nuk u mbajtë ndjenja krizisë kuvendit, si rjedhoi e dy arsyve në fakt. E para është kryetari kuvendit, prej sot e 10 ditë tjera nuk do tjetë në kuvend, në vendin e tij të punës për arsye shëndetësore. Kryetari ka pasur një lëndim fizik në rëm, dhe për këtë arsye me rekomandimin e mjekut duhet të qëndroj në shtëpi në mënyrë që të ketë rekuperim të këmbës.